Institucionet shtetërore që kanë trupat e tyre ekzekutive në komunën e Ferizajt vazhdojnë të jenë të centralizuara, sidomos për medjet që veprojnë në këtë rajon. Për një pun të caktuar, qoftë nëse ka përfunduar apo jo, informacioni duhet të kaloj për me zyres për informim apo nga përgjegjit në Prishtin, edhe pse punën e kanë kryer vartësit në Ferizaj. Kështu ndodh me inspektoratin e arsimit, i cili quditërisht ditëve të fundit ka refuzuar të jap informacione për ankesat e mësimdhënësve për pranimin në punë për këtë vit shkollor, derisa më herët nuk kishim hasur në aso pengesash. Krye shefi inspektoratit të arsimit për rajonin e Ferizajt, Prenke Gashi, tha se zyrtarisht nuk ka një kërkes të til, por se gojarisht i kanë tërhequr vërejtjen për prononcimet e mëhershme, edhe pse kë nuk beson se mund të ketë kaluar kompetencat e ti. Njësoj nuk është prononcuar as inspektori i punës në Ferizaj, Vesel Zhinopotoku. Ky inspektorat ditëve të fundit kështë e bërë një monitorim të procesit të pranimit të mësim dhënësve në përshkolla, por raportin e gjetjeve të tyre nuk kanë pranuar të bëjnë publik para publikut Ferizajas. A përmes telefonit ka thënë shkurt se të drejten e prononcimit e ka vetëm qendra në Prishtin. Televizioni tema ishte i privuar në të dy rastet të merë informacion. Pra, institucionet publike, derisa gojën e kanë plot transparencë, në praktikë veprojnë krejtësisht ndryshe, derisa mundohen që edhe informacionet më anësore të centralizojnë. Njësoj ndodh edhe me disa rastit në policinë e Kosovës, sidomos kur bëhet fjalë për vepra penale të kontrabandimit me lëndë narkotike apo qenje njerëzore, edhe pse ato shpesh kanë qenë të kryera në Ferizaj, një siti antitrafik që operon në këtë rajon e ka qendrë në Prishtin, kështu që edhe informacioni nuk mund të meret nga zëmëndësi rajonal, pikrisht se është i centralizuar. Centralizimi informacionit nuk është vetëm cenzur për medje, por gjithashtu është mos transparents dhe munges e para qytetarve të Kosovës.